Donik, le këtë telefon. E mos e thirr tezën, po thirre Enisin, se dhe për ato s'po di ku është. Enisin mos e thirri. Ai do të me ditë që ka shpi. Edhe e poshtë qytet, me të shok i shkon, u nala me fol, as si mos më njoft hiç. Do të me ditë more njeri, pak. Kjo punë ka fillu prej kur ardh gjyshja jote në këtë shpi. Po andaj mama ta qesëm gjyshen jashtë shpisë. Të largojmë. Gjithë të u tutë, të veç ishalla babi s'e merr vesh. Se në të këshyrëm. Që, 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 që shkrep dhe që, që kjo, dhe që kjo. Çka ka shku, çka është Po e është të dhe ka me marrë e me shku drejt e Arbeni, sa e din këtu, se unë s'di këtu shka jo. Po, me dhollë, me dhollë me lexu, qatë letër se e me di çka është ajo. Nga të këshyri aq? Ja, ja, këto, këto veç ati do të me dhollë. Këto i kam xhep edhe veç ati do të me dhollë. Që të letër këto i kam, po kur të vjen ai, dhe s'ka lexu të lypi morati, e pa të punë të i dishka. U bo aq. Hajde, më ka dhe mirë. Hajde, ditën. Dita që shkoj te Arbeni, ka me qenë e fundit për mua ose për to. Ka me shku me jashtë e jakat, edhe ja ka me kallzu, e se ka me pa ai. I ka ardhë funi kësaj pune. Tepër kam duru. Tepër. Unë pra, Po dal, Arben po shkoj, veç qëto fjalë që t'i thash, mos e harro për Donikën. Sime. Nuk po nina mirë që po ndjenë që të në qyre. Po, E dim që raportet i kena në rregull në atje, mirë po. Duhet me llogarit si ti si unë me rujt familjen. Po po be, po, edhe pa bisedu nuk po ban. Po në rregull, Masime, po nëse ti mendon që me me pas diçka ma shumë. Mes meje teje, Të i gjëzoj, t'ja të dhe babës, se është i ra po kjo që... Krejt me të vjetra, ka ti? Pa, se gjithë aj, kur del prej sabahit, mos e bje dorë në shpi. Unë janë hajt se s'kam vakt me zgatë se mujnë me mni edhe thmija në shpi. Hajt. Andi, Andi! Andi! Kqyre djalja, kqyre djalja. Kurgjo nuk i mungon. Kqyre drogën me veti. Kqyre tu e përdor drogën. O mangup! O mangup! E, e qita këta ujë. Jo se bona mirë. Kurrë s'kisha menue se ka me përdor këtë formë. Me bo sehire me da djalin prej një gruje të keqe. O zot, familja ju më shkatru. Andi, Andi, qa ki, hapi sytë. Andi, Qa ki? I kqyra për dritare dhe ngova, baba jyt në telefon tu fol më duket me Arbenin. Me Arbenin? Po. Si dikush me ardh edhe me ma kthy djalin prej vete. O, ti s'ki faj hiq. Unë që qoj drasa me ty. Hajt mori kuçka e thiut. Se të kallzojnë ty. Mos më njëllos! Po të njëllos, të njëllos me mu! Ah! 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 Jo mos se vazhdoj këtë martesë më gatë. Qa me bo jeta me zor nuk shkon. Çka the ke? Çka the? Fol çka the? Se të ndjeva shumë mirë. Nëse keni pse po më vet? Qyre ku është dera? Përshëndes. Rruga mbarë. Kurrë mos u kthe, kurrë mos u kthe. Valla, që se grujën e po, fakët, jo në që e po. Rasha, zotën, halal e koftë. Jo, la gjashë e shtrejt. Për pa qenë, që e dënë me lopë e marrë. Që ti varet?